Mbrëmjen e djeshme rreth orës 23 në lagjen numër 14 të qytetit, në afërsi të gjykatës apelit, pra në zonën e Shkozetit, ka ndodhur një aksident ku një automjet me drejtues shtetasin 23 vjeçar Johnny Mucho është përplasur me një ciklomotor, në të cilin udhtonin dy të mitur, 13 dhe 15 vjeç, ndërsa drejtues ishte baba i njërit prej tyre. Referuar informacionit zyrtar të policisë së Durrësit, pasagjeri 15 vjeçar Franc Kovaçi ka ndëruar jetën në vend si pasojë e këtij aksidenti, ndërsa i mituri tjetër 13 vjeçar u dërguar në gjendje të rëndë në Spitalin Rajonal të Durrësit. Për fat të keq, edhe 13 vjeçari Daniela Bibi nuk ka mundur të mbijetojë dhe ka ndëruar jetë mëngjesin e sotëm në spital. Ndërkaq, drejtuesi i mjetit 23 vjeçari Johnny Mucho është shoqëruar në polici. Ai ka rezultuar fajtor i këtij aksidenti me pasoi vdekjen e dy adoleshentëve. Ditën e sotme në rrugë kishte ende copa xhami dhe gërvishtje në trotuar të shkaktuar nga aksidenti i rëmb i mbrëmjes së djeshme.